Politikani serb dhe ish kryetari i Partisë Demokratike Bojan Pajtiç deklaroi se vlerësimi për presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić ka rënë ndjeshëm për shkak të planit franko-gjerman për normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën, teksa dhe u shpreh se kjo është në favor të partive të djathta opozitare. Për momentin Vučić po zhvillon dy fushata, theksoi Pajtiç. Sipas tij, njëra fushatë është zyrtare dhe i referohet përpjekjes për të bindur qytetarë që nuk e kanë pranuar pavarësinë e Kosovës. Edhe pse sipas nenë i tretë të Konventit të Vjenës se ka bërë këtë sepse mjafton pëlqimi verbal që një marrëveshje e tillë të jetë detyrueshme. Pajtiç deklaroi se Vučić po udhëheq një tjetër si shtai i fushatë të ndyrë kundër funksionarëve të partive opozitare të djathta pasi rrezikut tani kanoset nga djathta për të marrë aty vota.